I ftuari i ditës. Miqtë e Radio Ngjallja, kemi kaluar në rubrikën i ftuari i ditës. Me mua si çdo javë në studio është katekisti Aleksander Dimroçi. Aleksander, duke nisur nga pyetja e parë të intervistës sonë, mbas Pashkës kemi vënë re se leximet e shkrimit të shenjtë që lexohen nëpër shërbesat e kishave tona i përkasin librit të veprave të apostujve. Edhe sot, po ashtu lexojmë nga ky libër. Ç'u mund të themi për mesazhin që përcjell pjesa e sotme me shkëputur nga veprat e apostujve? Po, është e vërtet që në këtë periudhë Pashke dhe deri në të kremtën e Pentekostis, leximet e ditës nga shkrimi i shenjtë, përveç pjesëve nga Ungjilli, lexohen pjesë të përcaktuara sipas kalendarit ortodoks nga libri i veprat e apostujve. Kjo sepse edhe në këtë libër apostujt e shenjtë, pasi kishin marrë fuqinë e ngushëllimtarit që Zoti i Krisht ju kishte premtuar, filluan që të predikonin hapur për të, për kryqëzimin dhe për ngjalljen e tij. Por gjithashtu, ky aktivitet apostolik me njëherë nga njëra anë mori edhe kundërpërgjigje nga Kaifa, nga kryeprifti dhe nga sinedri judaik, të cilët më parë kishin gjykuar Zotin dhe kishin kryqëzuar atë me anë të akuzave të reme, siç dëgjuam edhe në Ungjit e javës së madhe. Megjithatë, që t'i kthehemi pjesës së sotme të veprave të apostujve, bëhet fjalë për gjyqin që sinedri judaik ju bëri dy apostujve, apostull Petros dhe Joanit, sepse ata kishin shëruar me mrekulli, me fuqinë e Krishtit, një të çal në hyrin e tempullit dhe më pas kishin mbajtur një fjalim, një predikim mes popullit të shumtë që ndodhej në atë moment atje. Dhe që ata e kishin parë pra këtë mrekulli të apostujve. Madje në kapitullin 4 thuhet se ishin 2000 veta që pranuan Zotin Jesu Krisht të ngjallur. Kjo i kishte acaruar në fakt autoritetet fetare judaike dhe pasi i kishin hedhur në burg, të dy apostujt ju bën dhe një gjyq. Por le të shikojmë se çfarë na thuhet në pjesën e sotme të veprave të apostujve për ta kuptuar edhe më pas. Edhe duke e vështruar guximin e Petros dhe të Joanit, dhe duke kuptuar se ishin njerëz të pashkollë dhe të zakonshëm, çuditeshin, po i njihnin se kishin qenë bashkë me Isuin. Edhe si shikonin njeriu në shëruar dhe ndenjur bashkë me ata, s'kishin shtethoshin kundër. Atëherë i urdhëruan ata të dalin jashtë këshillit dhe dhan dhe morë në mes tyre duke thënë: "Ç'to bëjmë këtyre njerëzve? Sepse një çudi e njohur u bë me anë të tyre. Kjo është e dukshme për të gjithë ata që rrinë në Jeruzalem dhe nuk mund ta mohojmë. Po që të mos përhapet më tepër në mes të popullit, le t'i kërcënojmë fort që asnjëriu të mos i flasim më për këtë emër." Edhe i thëritën dhe i porositën të mos flasin fare, as të mos mësojnë në emrin e Isuit. Po Petro dhe Joani ju përgjigjën atyre dhe u thanë: "Në është e udhës për para Perëndisë sonë t'ju dëgjojmë ju më tepër se Perëndin, gjykoni, sepse ne nuk mund të mos flasim për sa pamë dhe dëgjuam." Dhe ata si i kërcënuan përsëri i lëshuan, sepse nuk gjenin se si të ndëshkonin ata për shkak të popullit, sepse të gjithë lavdëronin Perëndin për atë që u bë, sepse njeriu tek i cili u bë kjo çudi e shërimit ishte më tepër se 40 vjeç. Ajo që mund të ndalemi dhe të nxjerrim mesazh nga kjo pjesë e veprave të apostujve, ndoshta do të përqendroheshim te ky guxim që treguan apostujt Petro dhe Joani. Apostujt në fakt ishin burgosur që në darkë, të nesërme në quan e gjyq. Gjyq ishen me të njëjtët gjykatës që pak më parë kishin dënuar Zotin Krisht. Kryetari i gjyqit ishte kryeprifti Kajafa. Dhe dikush mund të mendonte se apostujt do të friksoheshin, do të ligështoheshin para tyre. Por apostujt ishin plot kurajo. Vendosën të bëhen dëshmitar të Krishtit të ngjallur dhe të vërtetës së tij. Qëndrimi i tyre ishte pa përkullur. Antarët e gjyqit vëzhgonin të habitur guximin e tyre. Gjithë qëndrimi i apostujve tregon pastër se e kanë dhe e mbrojnë të vërtetën. Ata jo vetëm ishin indiferent se gjykoheshin për një temë kaq të rëndësishme dhe se mbi ta qëndronte rreziku i dënimit me vdekje, por me qëndrimin, me zërin, me shikimin dhe me të gjitha që thonin i tregonin popullit guximin. Por gjithashtu theksohet atje në i varkë se apostujt ishin njerëz pa arsim. Ishte vërtet, apostujt nuk ishin studiuar në asnjë shkollë rabinike, megjithatë folën për Mesian dhe shpëtimin e tij me kaq qartësi, me besueshmëri të vendosur dhe me një njohuri të plotë të shkrimeve të shenjta, ajse antarët e gjyqit nuk ishin në gjendje që të i kundërshtonin. Pohimi i thjeshtë dhe i guximshëm i së vërtetës
i mbushi apostujt me një epërsi absolute dhe i solli në një pozitë, si thuash, avantazhi edhe me vetë gjykatësit e tyre, të cilët kishin pushtetin edhe mjetet në duart e tyre. Dhe pikërisht trupi i gjykuës hutohet dhe pyet veten, ç'to bëjnë këtyre njerëzve? Sepse u shënjor të gjithëve banorëve të Jeruzalemit se është bërë një mrekulli e dukshme prej tyre dhe ne nuk mund ta mohojmë. Pra, ata pranojnë se mrekullia është e njohur dhe pamohueshme dhe nuk mund ta refuzojnë. Madje Shën Joangujarti, duke marrë vendin e apostujve, thekson mendimin e tij. Nëse janë gënjeshtra, thot, këto që mësojmë të na dënoni. Ata gjykatësit ndodhen në habi. Këta apostujt ndodhen në lumturi. Ata janë të mbushur me turp. Këta të gjitha i bëjnë me guxim. Ata gjenden brenda frikës, ndërsa këta të mbushur me guxim. Këta thonë ato që deshën, ndërsa ata nuk bën atë që deshën. Cilët prej tyre ndodhen në pranga dhe rreziqe? Realisht gjykatësit dhe jo të pandehurit, apostujt. Dhe konkludon ati i shenjtë. Le të mbajmë virtytin e sinqeritetit dhe të guximit. Verbimi i tyre i vullnetshëm solli tek sundimtarët e popullit shqetësim. I drejtojnë në qorsokak. Mrekullia është e dukshme tek të gjithë, natyrisht edhe tek ata, por ata nuk binden, nuk duan të binden. Kështu përkujdesja e tyre u përqendrua jo te mrekullia, jo tek shenja e besimit që ata edhe të ktheheshin të besonin tek Zoti Jezu Krisht, por ata u përqendruan në gjetjen e mënyrës që të mos mësoj kjo mrekulli, të mos përhapej dhe të pengonin prapë dhe përhapjen e famës së Zotit Jezu Krisht, të cilët apostujt predikonin dhe që i kishin shëruar këtë të çal që tha më lart me anë të emrit të Zotit Jezu Krisht. Aleksandër, judenjt që gjykonin apostujt thanë midis tyre që të mos përhapet më tepër në mes të popullit, le t'i kërcënojmë fort. Pra flasin për Petrun dhe Joanin, që asnjë njeriu të mos i flasin më për këtë emër. Si shpjegohet kjo arrogancë e tyre? Pak më lart un thash se këshilli judaik që gjykonin apostujt kishin në dorë mjetet edhe autoritetin për të dënuar apostujt. Por në radh para ata kishin autoritetin për të bërë drejtësi. Me dhunë dhe kërcënime kërkonin të detyronin apostujt të mos flisnin për Zotin. Dhe jo me anë të drejtësisë që ligji u kishte dhënë. Dhe plani dhe dëshira e tyre e errët ishte që të ndalonin së foluri publikisht, qoftë dhe në biseda private për emrin e Krishtit. Aktiviteti i apostujve në fakt trazoi ujrat e palëvizura të jetës së tyre mëkatare. U kujtoi qëndrimin e tyre kriminal ndaj shpëtimtarit Jezu Krisht, që ata e kishin dënuar padrejtësisht. Sepse kur shpirti shkatërrohet dhe vritet nga pasioni verbër, atëherë e dëgjon të vërtetën, e kur e dëgjon atë dhe kur shikon veprimin e mirë, veprën bujare, shprehjen e dashurisë dhe në vend që të gëzohet, ky shpirt hidhërohet madje dhe indignohet, akuzon dhe lufton për shkak të errësirës së mëkatit që ka ky njeri në zemrën dhe në mendjen e tij. Kjo ndodhi me Zotin në fillim, nëse i kujtohet. Kjo bëhet gjithashtu dhe me apostujt në vazhdim dhe kjo fatkeqësisht do të bëhet kurdoherë. Sepse ai që nxit urrëtjen, smirën, inatin, Satanaj dhe veglat e tij nuk mund të pranojnë përhapjen e mësimit të Krishtit. Madje historia e përndjekjeve të pasuesve të Krishtit vazhdon në çdo epokë me faza të ndryshme, dhe kjo histori është e njohur. Madje edhe sot ka vënde në botë kur të krishterët përndiqen dhe aq më shumë edhe predikuesit e krishterë, ata që përhapin fjalën e Ungjillit. Dhe në fakt unë do ta quaja terrorizëm këtë presion të këshillit judaik ndaj dy apostujve. Terrorizmi nuk është i kuptueshëm vetëm në epokën tonë. Është një armë e vjetër, megjithëse mund të përdoret sot me mjete bashkëkohore. Njerëz të pandërgjeshëm mundohen të mbysin të vërtetën dhe të mbështesin gënjeshtrën me dhunë dhe frikë. Janë ata që thotë ungjillori Joan, që deshën errësirën më tepër se dritën. Historia përsëritet në të gjitha planet. Kush refuzon që t'i shërbejë gjërave të qëllimshme, vogëlsirave, synimeve vetjake dhe mbetet në rreshtin e së vërtetës, të nderit dhe ndershmërisë, e përballon këtë terror, këtë presion, këtë kërcënime me forma të ndryshme.
Brenda rrugës së shekujve, shumër armiqtë së vërtetës së Krishtit ndryshuan armët në luftë me të. Por dhuna mbeti gjëja më e dashur për këta agresor, kur bëshe fjala për të thyer moralin e besimtarve. Ndërkohë, asnjë kërcënim dhe asnjë dhunë nuk mundi kurrë të dërmojë mesazhin e Krishtit dhe ta mbyll gojën e besimtarve, ashtu si nuk mundën të mbyllin dhe gojën e apostujve. Madje sërish sjell ndërmend Shën Johan Gojartin, i cili pyet për llogaritë të apostujve. Çto a thot? Me kërcënim prisni të ndaloni predikimin. Mësuesin e vrat dhe nuk e pushuat predikimin edhe tani. Kërcënoni dhe prisni të na pengoni. Ndërsa mashtrimi dhe gënjeshtra kanë nevojë që të mbahen nga dhuna dhe terrori, në të kundërt, e vërteta e Krishtit është bindëse dhe për mbi zotrimin e saj nuk dhunohet kur vullneti njerëzor. Krishti nuk dhunon dyrë të mbyllura. Zoti qëndron dhe troket duke pritur me fisnikri. Nuk na detyron me pahir të kalojmë në rreshtat e tij. E vërteta e Krishtit përhapet me kujdes, me dashuri, duke respektuar tërësisht lirinë e njerëzit dhe kjo dashuri përqafon shpirtrat. Kështu që ata që e kanë virtytin e pranojnë lirshëm dhe pa dhun fjallën e Zotit dhe vetë Zotin jetën e tyre dhe hyjnë si thuash në kufit e dashurisë së Perëndisë dhe të shpëtimit më Krishtin. Aleksandër, një pyetje të fundit, përse apostujt të ndodhur mes presionit dhe kërcënimeve nuk mund të rrinin pa folur për Krishtin, çfarë i shtyu ato që të këmbgulin e misionin e tyre? Sepse e besuan Zotin, e deshën Zotin dhe jetuan në Zotin, pra sipas porosive të tij. Doja të ndalesha në këto përgjigje që dhash. Kur thash e besuan Zotin, do thot që ata besonin jo në diçka të padukshme, në një fuqi të miniatyrshme ose përgjithsisht besuan thjesht tek një njeri, por besuan tek Krishti i ngjallur dhe shpëtimtari, tek biri Perëndisë së gjallë. Shën Johan Gojarti thot se besojnë tek Krishti, apostujt, tek i ngjallur i së vdekurish dhe tek porosia e tij dhe bëhen dëshmitar të tij. Dhe nuk e tradhtojnë këtë apostoli të tyre, po huan diçka pa u sprapsur, kur e besuan atë pa nguruar dhe nuk e vun në dyshim. Në fakt, nëse ke të vërtetën e Zotit, si të mos lëvizësh gjuhën tënde që të predikosh? Nëse gjen dritën e Zotit, si mund ta mbash atë të fshehur në dollap, në errësirë? Sheh dhe dëgjon kundërshtarët e Krishtit duke blasfemuar kundër të shenjtave të besimit dhe si mund të qëndrosh pa folur dhe apatik. Besimi i unisotëm, 20 shekuj, u provua, u godit, u shpif ndaj tij, u luftua sa asnjë tjetër në histori. Dhe u tregua i fort, i vërtet, i pamposhtur, sepse udhëheqësi i besimit ton të krishter ortodoks është vetë Perëndia. Kështu që edhe ne do të jemi gati të predikojmë me kurajën e apostujve, të cilët than me shumë vendosshmëri dhe guxim,
se nuk mund të rinin pa folur për Zotin Isu Krisht. Tjetër që thash, nga unë zitën apostujt që predikuan Zotin, është edhe se ata e deshën Zotin. Dashuria për Zotin që furnizohet nga sakrifica e ti e madhe për ne që dha në kryq gjakun e ti, është një tjetër sekret i guximit të paepur. Këtu apostujt nuk përpiqen për ideal të përkohshëm, nuk përkrajnë mësime njerëzore siç thash, që sot qëndrojnë dhe nesër kritikohen nga vetë pasuesit e tyre. Ata e deshën Zotin, i cili i pari na deshin ne, dhe për dashurinë dhe të vërtetën e tij u përpoqën deri në vdekje këta apostuj. Kush dashuron vërtet kthehet në një gjigant, bëhet i pamposhtur, i gatshëm për çdo flim. Kush ka dashuri nuk ka frikë. Sa shembuj prindrish që deshën të flijojnë në vendin e fëmijëve të tyre në kohën e luthrave, gra që shoqëruan burrat e tyre në punëra të detyrueshme, në internime, në vende lebrozësh e të tjerë e tjerë sakrifica njerëzore. Dhe i them këto sepse nëse midis njerëzve dashuria shfaq kaq fuqi vetmohimi, sa më e madhe është dashuria tek Krishti, tek shpëtimtari ynë. Gjithashtu apostujt kishin guximin dhe kurajon për të predikuar Zotin dhe hodhën tej frikën e presioneve, e kërcënimeve, sepse ata e jetonin Krishtin, jetonin më Krishtin. Nëse dashuria dhe besimi që folëm krijojnë atë fuqi shpirtërore të besimtarit, jo më pak me guximin e pohimit kontribon edhe jeta e tyre e vërtet, korrekte, jetë si pas Zotit, si pas porosive të ti. Apostujt ishin bashkë me Krishtin dhe nga ky burim nxirin fuqi për dëshmin e tyre të guximshme. Nuk mjafton vetëm të kemi dëgjuar ose të kemi lexuar për Zotin, as vetëm të kemi besuar për të. Kryesisht duhet të jemi bashkë me Krishtin, të bashkuar organikisht me të, të jetojmë me Isu Krishtin, me besimin që ndikon në jetën tonë dhe me një jetë që nënvizon besimin tonë. Shpeshherë gojën e lidh sklavëria e mëkatit dhe besimtari përfundon si ajo karikatura që kërkon të mbrojë të vërtetat, të cilat së pari as vetë ai nuk përpiqet të jetojë. Nëse nuk dim nga jeta dhe përvoja personale, çdo të thotë ta ndjejmë Isu Krishtin si udhërofyes në çdo hap tonin, si frymëzues në çdo vendim, si mësues në çdo problem tonin. Nëse nuk kemi ndryshim të brendshëm që krijon bashkimi me të, nëse nuk përpiqemi që të unifikojmë vullnetin ton me vullnetin e Zotit, atëherë do të ngjajmë atë që vetëm teorikisht e një ëmbëlsin e një ushimi, ose që vetëm teorikisht mësoj të ngas makinën. Vetëm tek ai njeri që në momentet e vështira të jetës së tij përpiqet të bëj personale në jetën e tij fjalët e apostullit: nuk rroj më unë, por Krishti rron me mua. Ky njeri do të aftësohet me anë të guximit të bëj pohimin e tij apostolik për Krishtin e kryqëzuar dhe të ngjallur. Aleksandër, të falenderoj shumë për intervistën dhe mesazhet që ndave me ne dhe dëgjuesit tan. Falenderoj sido për këtë intervistë. Krishti u ngjall. Të nderuar dëgjues, kemi ardhur në fund të misionit për sot. Qëndroni me programin tonë VIM bashkë me ne, dëgjofshim. Ndoqët i ftuari i ditës.